përzemërt. Të gjithë ju, qytetarë dhe qytetare që ndiqni këtë bisedë javore në rrjetet e mia sociale me ju. Mbrëmë vonë, unë u ktheva nga Zagrebi, ku zhvilloi punimet Samiti apo Forumi i Bashkimit Ndërkombëtar të Demokracisë. Organizata politike botërore e partive të qendrës djathtë dhe të djathta, e cila ka për parti kryesore Partinë Republikane të Shteteve të Bashkuara. Gjatë qëndrimit në punimet e këtij forumi të lartë, mund t'u them se Shqipëria zuri një vend për problematikat e saj madhore shumë herë më të madh se sa ç'është në realitet si vend. Shqipëria ka hyrë tashmë në axhendën e kësaj organizate mbasi që në dhjetor të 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 2024-ës miratoi në Washington një rezolutë në të cilën ajo denonte rëndë gjendjen e krijuar nga qeveria shqiptare, narkoshtetin, dhunimin e zgjedhjeve dhe mbështeste fuqishëm Partinë Demokratike. Por përsëri, kësaj radhe, Shqipëria ishte në krye të listës për debatin, në debatin politik për shkak të problematikave të mëdha që paraqet dhe shkarjeve të rënda, kthimit prapa të demokracisë dhe standardeve të saj. Shqipëria në këtë forum të lartë u përfaqësua nga unë, nga ana e Partisë Demokratike, zonja Vokshi, zoti Këlliçi, zoti Çeno, por është anëtar i partisë, anëtar i Bashkimit për Demokraci, Ndërkombëtar për Demokraci, edhe Partia Republikane, e cila përfaqësohej nga zoti Fatmir Mediu. Në të gjitha qëndrimet tona, ne paraqitëm para presidentit të Internacionales, të, fani, të Bashkimit Ndërkombëtar të Demokracisë dhe përfaqësuesve të partive simotra, zhvillimet, shkarjet e rënda, paralizën e shtetit ligjor, mburojnë e Edi Ramës për vjedhjet dhe korrupsionin e qeveritarëve të tij dhe lidhjet tejet të rrezikshme me krimin e organizuar dhe kartelet e drogës. Mund të them se shqetësimi është i madh dhe se gjithnjë më shumë komuniteti ndërkombëtar po ndërgjegjësohet se në Shqipëri është krijuar një regjim i rrezikshëm jo vetëm për dhe situatë e rrezikshme jo vetëm për qytetarët shqiptarë, por dhe për rajonin dhe më gjerë. Në këtë kuadër, dua t'u informoj se pati një panel të veçantë kushtuar zgjerimit të Bashkimit Europian dhe vendeve të rajonit, panel i cili u drejtua nga një zyrtar i lartë i Institutit Republikan Amerikan dhe që në cilin morën pjesë ministrat e jashtëm të Maqedonisë, Bosnjë Hercegovinës, Kroacisë dhe Partia Demokratike u përfaqësua nga unë. U debatua gjerësisht mbi faktorët që pengojnë procesin e integrimit në vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe unë shpreha pikëpamjet e mia se farsa elektorale, përqendrimi i pushteteve në një duar të një personi, lidhjet e tmerrshme me kartelet e drogës dhe të krimit, nismat aberrative rajonale Rama Vuçiç janë faktorë që së bashku frenojnë procesin e integrimit në Bashkimin Europian. Por pas debateve të cilat zgjuan shumë interes në atë seancë, me pyetje, me, me diskutime, dje paradite u mblodh Komiteti Ekzekutiv i Bashkimit Ndërkombëtar për Demokraci, i cili përbëhet nga kryetarët e partive simotra anëtare të kësaj organizate. Mund t'u them se punimet e kësa e punimet u çel, e, e, e komitetit u çelen me rezolutën për Shqipërinë. Ishte pra përsëri Shqipëria në krye të rendit të ditës dhe ishte Shqipëria në krye të rendit të ditës për faktin se është shpallur tashmë një autokraci elektorale apo diktaturë autoritare, siç thuhet ndryshe. Ishte Shqipëria sepse është vendi i farsave zgjedhore të shëmtuara, Ishte Shqipëria sepse është vendi i karteleve të rrezikshme të drogës, i mburojës së korrupsionit, mbrojtjes korrupsionit qeveritar nga kryeministri, ishte Shqipëria sepse Edi Rama është bërë famëzi për lidhjet e tij me kartelet e drogës, por ishte Shqipëria dhe sepse është vendi me të burgosur politikë dhe persekutime politike. Aty mund duhet t'ju informoj të dashur miq se unë solla në këtë forum çështjen e shëmtuar, kafazin e qelqit që u përdor për të terrorizuar shqiptarët nga Edi Rama bastard i bllokmenëve hoxhistë, i cili njëlloj si i ati i tij që firmos, firmoste varjen në litar, sjell kundërshtarin e tij politik në kafaz qelqi në gjykatë, njëlloj siç i sillte Enver Hoxha kundërshtarët e tij politikë 45 vite më parë. Natyrisht, diskutimet qenë jo të pakta dhe mbështetën, mbështetën plotësisht diskutimet tona dhe si konkluzion rezoluta e parë që u miratua në punimet e e, e forumit forumit të Bashkimit Ndërkombëtar të Demokracisë, Komitetit Ekzekutiv të, të, të këtij forumi, ishte rezoluta për Shqipërinë. Ndaj dhe unë, duke kërkuar mirëkuptimin tuaj, duhet të ndaj tekstin e kësaj rezolute me të gjithë ju. Rezolutë e mbështetur nga Partia Demokratike e Shqipërisë, e falni, rezolutë e paraqitur nga Partia Demokratike e Shqipërisë me 1 maj të 2026. Bashkimi Ndërkombëtar i Demokracisë duke rikujtuar duke rikujtuar angazhimin e Shqipërisë ndaj integrimit europian, anëtarësimin e saj në NATO dhe duke riafirmuar mbështetjen për rianëtarësimin në Bashkimin Europian, duke marrë parasysh gjetjet e Institutit VIDEM që klasifikon Shqipërinë si autokraci zgjedhore, gjetjet e OSBE-ODIHR-it Transparency International, Indeksit të Perceptimit të Korrupsionit 2025. 39 100 ulur me 3 pikë dhe 11 vende, i shqetësuar nga dështimi për të zbatuar vendimet e Gjykatës Kushtetuese dhe mohimi i të drejtave kushtetuese të opozitës në parlament nga qeveria, ky bashkim vendos 1. Në rrafshin e integrimit europian, paralajmëron se anëtarësimi në BE është i po vonohet faktikisht për shkak të pengesave qeveritare, korrupsionit të gjerë sistemik, kapjes së shtetit dhe lidhjeve mes krimit të organizuar dhe niveleve më të larta të pushtetit. Dënon pengimin e ndaj dhe dënon pengimin e përsëritur të ndjekjes penale të korrupsionit të nivelit të lartë dhe abuzimet masive me prokurimet publike, ndërkohë që shumica parlamentare socialiste mbron papërgjegjshmërinë. Vren hetim, vren hetimet që implikojnë ministra dhe zyrtarë të lartë në të gjitha nivelet, duke konfirmuar kështu korrupsionin sistemik që vonon integrimin në Bashkimin Europian. Mbështet integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian mbi baza meritore, pa anashkaluar asnjë kriter. 2. Siguria dhe rreziqet e jashtme. Paralajmëron se institucionet e dobësuara e ekspozojnë Shqipërinë ndaj ndikimit të dëmshëm veçanërisht nga Rusia dhe Kina. Thekson infiltrimin e krimit të organizuar, kërcënimet hibride dhe sulmet kibernetike si rreziqe për krahun juglindor të NATO-s. Pra shpall Shqipërinë një rrezik të madh rajonal. Shpreh shqetësim të thellë mbi kapjen e infrastrukturës digjitale strategjike, veçanërisht brenda Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, duke përfshirë zyrtarë të lartë dhe persona me lidhje me krimin e organizuar, si dhe raste të raportuara të pengmarrjeve që përfshijnë zyrtarë dhe ose biznismenë. Pra, kopshti privat i Edi Ramës u bë famëzi në mbarë botën. Thekson rreziqet ndaj sistemeve shtetërore, keqpërdorimin e të dhënave personale, ndërhyrjen në zgjedhje dhe në bashkëpunimin me NATO-n dhe Bashkimin Europian. Siç e shihni, një një pjesë e rezolutës i dedikohet akshit të lindave të Edi Ramës, kopshtit të tij privat. Kërkon transparencë, hetime të pavarura dhe masa urgjente mbrojtjes të dhënave. U kërkon vendeve të Ballkanit, anëtare të NATO-s dhe partnerëve të bashkëpunojnë nëpërmjet rritjes së shpenzimeve të mbrojtjes për të forcuar mbrojtjen ushtarake, frenimin politik dhe për të arritur ekonomi të shkallës. Zgjedhjet. Bashkimi Ndërkombëtar i Demokracisë deklaron se zgjedhjet parlamentare dështuan të plotësonin standardet ndërkombëtare dhe u karakterizuan nga keqpërdorim masiv i burimeve shtetërore, fshirje e kufijve midis shtetit dhe partisë, presion dhe intimidim i votuesve dhe ndërhyrje kriminale. Kërkon reformë konsensuale, zbatim të plotë të rekomandimeve të OSBE-ODIHR-it, mbrojtje të pluralizmit politik dhe të drejtave të koalicionit parazgjedhor, si dhe anullim të menjëhershëm të anullim e të ndryshimeve të njëanshme të Kushtetutës. Mbështet model, modelin e qeverisë teknike për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra qeverisë me fjalë të tjera pa Edi Ramën, një qeveri teknike vetëm për organizimin e zgjedhjeve. 4. Drejtësia selektive. dhe ndjekja penale me motive politike. Në këtë pikë, Shqipëria damkos, u damkos aty së bashku me Tanzaninë. Tanzaninë. Bashkimi Ndërkombëtar për i Demokracisë ngre shqetësimin se mbi 200.000 çështje gjyqësore të prapambetja të prapambetura rëndojnë mbi qytetarët dhe vonesa gjyqësore prej 8 deri në 15 vitesh, krahasuar me 18.000 çështje që dhe vonesa 3-4 vitesh që ishin para reformës. Dënon presionin politik të kryeministrit, pra rezoluta merret direkt me kreun e Meduzës, me Edi Ramën, dënon presionin politik të kryeministrit mbi prokurorët dhe gjyqtarët, drejtësi, dënon drejtësinë selektive dhe ndjekjet penale me motiv politik duke përfshi ato kundër Sali Berishës, Ilir Metës, Fatmir Mediut në shkelje të procesit të rregullt ligjor. Reform 5, reforma territoriale. Bashkimi Ndërkombëtar i Demokracisë dënon reformat e njëanshme që minojnë konsensusin dhe mundësojnë kontrollin politik, kërkon reforma gjithëpërfshirëse dhe të decentralizuara në përputhje me standardet europiane. Bashkimi Ndërkombëtar i Demokracisë pohon se asnjë progres në Bashkimin Europian nuk është i mundur pa zgjedhje të lira, sundimin e ligjit dhe pluralizmin politik. U kërkon autoriteteve të ndalojnë pengesat, të rivendosin kontrollet dhe ekuilibrat dhe të mbrojnë rrugën euro-atlantike të Shqipërisë. Këto ishin pra çështjet të cilat i trajtoi gjerësisht rezoluta e miratuar me unanimitet të plotë nga 43 partitë anëtare të Bashkimit Ndërkombëtar të Demokracisë në Zagreb. Faleminderit. Vijojmë me pyetje doktor Lek Bushpepa. Pse nuk ka garë të ndershme në Partinë Demokratike dhe ka në garë vetëm një kandidat dhe të tjerët janë tërhequr nga gara ose përjashtuar nga partia para garës? I dashur Lek, të garantoj që Partia Demokratike ka garën më të ndershme dhe formën më demokratike të garës që mund të ekzistojë. Do më falish. Kryetarët e partive në familjet tona simotra, vetëm një pjesë e vogël zgjidhen direkt nga anëtarësia. Të tjerët i zgjedhin forumet e partisë. Por zgjedhja nga anëtarësia Lek, pa diskutim që është forma më eprore, më e demokracisë dhe më demokratike. Tani të vim pak tek ajo që thoni ju. Vetëm se kërkoj të mos bini viktimë e propagandës të atyre që që nga viti 2009 kanë zhdukur votën e lirë në parti. Kanë, nuk bëjnë, nuk kanë më votë lirë dhe kanë mobilizuar këto kohë mafien më të rrezikshme se mafia e kokainës kundër Partisë Demokratike. Pra, edhe njëherë, Partia Demokratike është nga ato të pakta, jo të shumtat, parti demokratike në Europë dhe në botë që kryetarin e zgjedh direkt nga, me, me votën e anëtarësisë. Ky është themeli. Do vim te gara. Të siguroj se kjo parti, në garën e këtë parti, pranohen dhe do pranohen të çdo demokrate dhe demokrat që plotëson kriteret e përcaktuara në rregullore për të marrë pjesë në këtë garë. Unë besoj se kjo është gara më e rëndësishme e partisë. Dhe kjo garë duhet të përfaqësojë anëtarësinë e partisë, pra, a mund të imagjinosh ti që në garën e Partisë Demokratike të marrin pjesë kandidatë të Edi Ramës? Si mund, si më thua ti mu, më thuaj pak. Në qoftë se e konkretisht me emra mund t'i mund t'i marr. Apo kandidatë të cilët në fushatë elektorale punuan haptas kundër Partisë Demokratike, apo kandidatë që në fushatë elektorale ndërruan parti dhe kaluan në parti tjetër. Do më falësh, këta në çdo parti politike në botë, në çdo parti me ndërgjegje politike, këta përjashtohen dhe vetëm përjashtohen për tradhtinë që kanë bërë ndaj partisë tyre në fushëbetejë, në moment beteje. Besoj është jashtë çdo lloj logjike që këta të mund të imagjinohet se do kandidojnë. Do mund të kandidojë. Jo, këtë s'e lejon asnjë parti në botë. Dhe njëherë, përsëri, për të kandiduar për kryetar partie, duhet të plotësosh disa kritere të caktuara dhe të pranuara. Në rast se je jashtë këtyre kritereve, mund të kandidosh për poste të tjera në degë apo diku tjetër, por nuk mund të kandidosh për kryetar të Partisë Demokratike në një kohë kur të nuk ke nuk ka asnjë kontribut qenësor relevant të njohur nga partia. Nuk e bën kërkush sepse e bën qesharake garën i dashur Lek. Kurse çdo çdo njeri me kontribute që plotëson kriteret është i mirëpritur dhe s'është refuzuar kurrë. Mos harro dhe njëherë, janë refuzuar ata të cilët në fushatë kaluan në parti tjera dhe i urdhëruan, i urdhëruan si skllevër që janë, të vazhdojnë lojën e tyre kundër Partisë Demokratike, i urdhëruan, i përdorën dhe i keqshfrytëzojnë nëpër studio për zhurmë, mafia më e rrezikshme e Shqipërisë është mafia e fjalës së lirë, pronarë mafiozë mediash, njerëz pa të zhveshur nga çdo karakter, thërrasin në studio njerëz të kaluar në parti të tjera dhe u venë si etiketë funksione që s'i kanë patur kurrë në parti, këta thua ti të nuk besoj se je për këta ti. Nuk besoj se je, në qoftë se je anëtar i PD-së, dhe po, zoti Lek, nuk besoj se mund të kandidojë ai që bashkëpunon me krimin, që merr udhëzime nga Oltion Bistri dhe Ergys Agasi, që ne e bënim hero në burg, kurse ai shtronte dreka dhe darka me Pëllumb Gjokën dhe Oltion Bistrin. Këto duhet t'i duhet të jemi beso duhet të jetë pra kjo kryesi dhe ky kryetar gjersa të jetë është i detyruar të mbrojë interesat tuaja. Është i detyruar të mbrojë interesat e demokratëve nga ata të cilët i shkelmojnë dhe, dhe i shkelmojnë se për llogari të, të, të kundërshtarëve tanë. Duke vijuar në këtë interes, portali Politico.al shtron këtë pyetje, a po e çon Partinë Demokratike drejt gjykatave mungesa e garës brenda partisë duke nisur nga fakti që kandidatë si Evi Kokalari kanë paralajmëruar padi, ndërsa Ervin Salianji dhe Mereme Sela kanë kundërshtuar publikisht skualifikimin e tyre dhe a rrezikon kjo të minojë besimin tek procesi për kreun e partisë? Partia Demokratike është parti e hapur, s'mund ta marrë kush kurrë, u përpoqën për ta marrë. Unë i them politika portalit se këtë parti Edi Rama s'mund ta marrë kurrë me kandidatura të shtira. Se Ervin Salianji e kam shpjeguar dhe shpjegoj edhe një herë edhe 10 herë, u prit, u, U shpall i burgosur politik sepse ishte për kohën që qëndroi në burg, por në burg e shiti veten. Tashi nuk do të përsëris problemet e tij, se i kam thënë. Në burg, ai u birësue nga Pëllumb Gjoka dhe Oltion Bistri. Sapo doli, ai ishte në shoqëri të vazhdueshme të Ergys Agasit. Dhe, për portalin që pyet, i them, pikërisht momentin kur plasi skandali Balluku, ky filloi xhiron për të ulur, për të sfumuar zhurmën, për të krijuar një vatër tjetër debati, prandaj dhe nuk ka asnjë ata që, dhe njëherë, ata që kanë mbajtur qëndrim që përfaqësojnë pushtetin, lidhjet me pushtetin, ata të cilët kanë punuar në fush, kanë qenë kundër në fusha, në fushatë elektorale kundër Partisë Demokratike, ata s'kanë dhe s'do kenë vend ndonjëherë në Parti Demokratike. Nuk kam këtu për zonjën Sela, nuk di se nuk e njoh, por është hera e parë që ja kisha dëgjuar emrin. Dhe natyrisht gara nuk është gara ka disa kritere. Gara për në kryetar të Partisë Demokratike kudo në botë, kudo në botë ka kritere. Dhe edhe në Shqipëri ka kritere. Albanian Americans shtron pyetjen, Zoti Berisha nuk ka dyshime që mbrojtja e Belinda Ballukut na ka kushtuar integrimin. Por ajo që realisht e pengon më shumë integrimin janë kartelet e drogës, pasi kokaina e grupeve të lidhura me Ramën po helmon fëmijët e europianëve. Por për protestën e 8 majit që të tërhiqemi, të tërheqim dhe vëmendjen e medias ndërkombëtare dhe të partnerëve, a mos duhet që veç Ballukut motoja të jetë edhe protestë kundër karteleve të drogës. Ne jemi narkoshtet dhe po lindim fëmijë për t'i bërë ushtarë të krimit. Paratë e pista po zhdukin shtresën e mesme si askund në Europë. Ambasada e SHBA-së ka një vit që i përmend qeverisë kartelet e drogës. E vërteta është që ato janë rreziku më i madh për shqiptarët sot, jo vetëm për shqiptarët, por për rajonin dhe më gjerë. Dhe ju garantoj që ato janë rrezik për Europën dhe rrezik do jenë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Renis Haçkaj, Në Shqipëri Edi Rama bën 1000 të zezat, kurse kur del në Europë, hap ekspozita, investohet me ambasador e hiqet si artist, të cilit i ka rënë barra e transformimit të Shqipërisë. Pra, ai shfaqet ndryshe jashtë vendit e ndryshe brenda vendit. Nga sa mund të konstatoni ju, a e kuptojnë politikanët e huaj dyftyrësinë e Ramës dhe realitetin e kundërt me atë që ka? Në tërësi po shkon drejt realizimit se ç'përfaqëson Edi Rama. Dhe do ta kuptojnë gjithnjë më shumë. Natyrisht, mos harro se është transaksional. Ky është një njeri që është i aftë të shesë gjithçka për lëkurën e tij. Dhe diku i ecën, por në tërësi nuk i ecën, nuk do i eci. Alba Demneri. Zoti Berisha, Tirana është kthyer në kryeqytetin e mashtrimeve me call center. A keni një koment për faktin se ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian nuk flasin për këtë çështje? Alba, ke kapur një çështje jashtëzakonisht të rëndësishme. Tirana është kthyer në kryeqytetin e vjedhjeve shtetërore të qytetarëve europianë. Tirana është sot qyteti që vjedh ditë e natë me mbi 200 call centera, pensionistë dhe qytetarë kryesisht të vendeve anëtare të Bashkimit Europian. Dhe të gjitha këto janë absolutisht në mbrojtje shtetërore. Shefat e policisë kanë rrogat 5 gjer 20.000 euro në muaj nga, nga grupet e call centrave. Peshkaqeni i madh i call centrave Olsi Rama është padrinoja i tyre. Emrat të çojnë, të fitimet me vjedhje, vjedhjet në këto call centra shkojnë në gjer në 30 milion muaj për call center. Dhe autoritetet shqiptare në mënyrë absolute nuk kapin asnjë po qe se nuk vijnë autoritetet e vendeve të vjedhura nga Shqipëria, Franca, Gjermania, Zvicra, Italia e me Austria me radhë. Pra, kjo është turpi dhe këto, kjo është një veprimtari, një veprimtari kriminale shtetërore, masi zhvillohet me lejen e plotë dhe miratimin e shtetit, punonjës të shtetit janë aksionerë të fuqishëm në këto call centra. Prishila Sterkaj, Zoti Berisha, ju jeni hetuar për pasurinë deri në disa breza, por Edi Rama që deri në 2013 pretendonte se jeton me qera, sot jeton në një vilë dhe ka dhënë disa versione për burimin e të ardhurave të tij. A duhet të thirret nga SPAK për këtë, se po i kërkojmë llogari Karçanajt për tre apartamente, por askush s'i kërkon llogari Ramës vilën miliona euro në Surrel apo pallatin e Linda Ramës? Ju falënderoj, keni shumë të drejtë. E kam denoncuar me qindra herë. Dhe e vërteta është se Edi Rama vilën me gjatësi themelesh më të gjata se çdo institucion shtetëror sot, 58 metra, e ka ndërtuar në një kohë kur kishte të deklaruara në ILDKP gjithsej 3800 euro dhe 400.000 lekë shqiptare. Ndërkohë, ju them ju që vetëm pigmenti i përdorur për ngjyrosjet thuhet se shkon mbi 100.000 euro. Pigmenti që është hedhur për, për çimentos e këtyre për t'i për të dhënë ngjyrën që donte ai. Ndërkohë, kopshti përreth është më i madh se kopshti i pallatit të brigatave. 8840 metër. Me ulli mijëra vjeçarë të të marrë nga të katër anë dhe të të transplantuar aty. Dhe sapo kryetarja e ILDKP-së, zonja Gjuka, Zana Gjuka, filloi hetimin në përputhje me ligjin, Edi Rama e shkarkoi atë në kundërshtim me kushtetutën. Dhe jo vetëm kaq, por sa ç'është pallati të cilin Linda Rama deklaroi në vitin 2012 se e ka ndërtuar me paratë e kurbanit. Mirëpo, paratë e kurbanit nuk ekzistonte asnjë faturë kund që të vërtetonte këtë. Dhe pastaj Edi Rama tha atë vilë e kam dhuratë, atë vilë ia detyroj gruas, e kam nga gruaja. Pastaj Edi Rama tha se atë vilë, unë tha, i tha studentit, kam qenë në emigracion, kam qenë në emigracion, kam bërë para, kurse Pallatin paj pesëkatësh që nuk ka asnjë faturë tatimore, doganore, bankare, ndërtimore, pallati i zonjës Basha, pallati i zonjës Basha, zonja Basha tha se është ndërtuar me para gjaku. E implikoi keq vëllaun e saj, i cili ka, ka qenë emigrant, por e sigurt që, domethënë, nuk kam dëgju kurrë që të jetë marrë me punë droge, punë gjaku, por pallatin e ka ndërtue kompania që ndërtoi, tani merreni me, me, me ju vetë, rrugën që ndërtoi rrugën Qukës Qafë Plloçë, rrugën që shembet në çdo segment, që e ndërtoi rruga me 74 milion, e ndërtoi me 370 milion. Pra, nxori 10 herë pallatin. Iva Grillo. A nuk do të ishte më mirë evitimi i proceseve të brendshme për një periudhë të caktuar dhe të konsideruarit e kësaj periudhe si periudhë sulmi ku opozita e ka një lider dhe krijon një shtab pune, beteje, quajeni si të doni, ku nuk shpenzohet asnjë energji me procese të brendshme sepse besoj se opozita ka humbur shumë energji deri tani. Fokusi i debatit publik, por edhe i debatit të brendshëm duhet të jetë lufta ndaj regjimit. Në luftë nuk ka shpërqendrim. Mendoni se mund të realizohet një qasje e tillë, kufizim i çdo debati e aksioni për dominanca të brendshme dhe krijimi i një skuadre, shtabi, që synon vetëm strategji pune kundër regjimit? Iva, faleminderit shumë për sugjerimin. Procesi është në përfundim, por të garantoj që nuk ka një debat të brendshëm, por ka debat dhe s'ekziston, ka një grup, ka një grup të vogël fare njerëzish, të shtyrë nga nga qeveria për të zhvendosur fokusin e debatit nga e debatit nga nga problem, problematikat madhore të ditës. Mund të them unë ty për shembull që ka një televizion që e ka birësue Salianjin, pronari e ka birësue, se ai birësohet, i cili jep Në 4 orë, Iva, në 4 orë, 16 lajme për Salianjin. Dhe i merr që të gjitha, se gazetarë shumë të mirë aty kanë atë televizor, i merr që të gjitha nga zyra e Ramës dhe kujdeset vetë se ka shpresë se do rregullojë nëpërmjet Salianjit marrëdhëniet me Ramën dhe kujdeset vetë, por në fakt, në fakt, përveç se në studiot në ndikimin e mafies së fjalës lirë të Edi Ramës dhe, dhe, dhe puthadorëve të tij, problem të të siguroj unë që nuk ka një debat të, të pashëndetshëm brenda Partisë Demokratike. Jo, këta nuk kanë lidhje, ai po ky televizion ven etiketa X-i Nënkryetari ky e nënkryetari pa patur kurrë funksione, shpif duke dëshmuar se janë një mafje e paskrupullt, mafje e turpshme në duart që të bëjnë gjithçka t'i shërbejnë qeverisë në mënyrë që të mund të marrin ca favore. Po këto janë të pashpresë. Nuk kanë. Salianji nuk është më prej kohësh pjesë e e Partisë Demokratike është i vetëpërjashtuar për shkak të lidhjeve që vendosi me krimin, me Suel Çelën, Ergys Agasin, Oltion Bistrin e tjerë e tjerë. Nuk Partia Demokratike është ndarë në mënyrë përfundimtare me Edi Ramën dhe rrethin e tij kriminal. S'kemi lidhje me ta. Durim Metodashaj, Përshëndetje doktor, si do veprohet për zgjedhjet lokale, sepse ndoshta jemi pak vonë. I kemi projeksionet, a do arrijmë t'i nxjerrim emrat e kandidatëve disa muaj përpara fushatës? Po, do të arrijmë, të garantoj që do arrijmë t'i nxjerrim plotësisht do të arrijmë t'i nxjerrim para fundit të këtij viti. Dajona Ruka, Zoti Berisha, sa e rëndësishme është për opozitën shqiptare që një organizatë si IDU të miratojë një rezolutë kritike ndaj situatës në Shqipëri, ku haptazi dënon qeverinë shqiptare për shtet të kapur dhe bllokim të integrimit drejt Bashkimit Europian. Ndërkohë, kjo është rezoluta e tetë, po. por duket se Rama nuk dëgjon nga ai vesh. Cili është impakti i këtyre rezolutave? Impakti i parë madhor i këtyre rezolutave është sensibilizimi i komunitetit ndërkombëtar për gjendjen në Shqipëri, për veprimtarinë e për regjimin e Edi Ramës, aktet e tij anti, antikushtetuese, kriminale e të tjerë. Impakti i dytë ose qëllimi i dytë madhor i këtyre rezolutave është të tregojnë solidarizim dhe mbështetje për opozitën shqiptare dhe për qytetarët shqiptarë. Këto dyja janë, mendoj unë, dhe të, të qëllimet kryesore, pra komuniteti ndërkombëtar qëndron fuqishëm që shqiptarët të votojnë të lirë dhe kundër farsës elektorale. komuniteti ndërkombëtar qëndron fuqishëm kundër lidhjeve me krimin dhe karteleve të drogës dhe unë duhet t'u informoj se ndodhitë në Shqipëri, zhvillimet në Shqipëri, kanë një vështirësi specifike. Cila është vështirësia specifike e tyre? Sepse janë të pabesueshme se mund të ndodhin. Sepse mendja e e njerëz e njerëzve që i ndigjojnë nuk arrin t'i besojnë. Kur unë u deklaroja dje se Ilir Metën, ish president, ish kryetar parlamenti, ish kryeministër, Edi Rama e, e zbriste në e, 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 e zbriste në sallën e gjyqit në kafaz qenqi, sikur të ishte një super terrorist. Domethënë, ishte një gjë që tejkalonte çdo lloj imagjinate. Mirëpo këto ndodhin, këto ndodhin, ndodhin, ndodhin dhe fakti është që kjo, ky insistimi ynë, provat që kemi paraqitur, faktet që kemi paraqitur, kanë sjellë një ndryshim të madh të qëndrimeve ndaj Edi Ramës. Mos harroni vetëm kaq. Përveç 8 rezolutave që ju me të drejtë i, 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 i cituat dhe i mbani mend, janë dy misione fact-finding, fakt mbledhëse pra, që ka ndodhur brenda këtyre muajve, si shumë rrallë ndodh, tepër tepër rrallë, po ja që ndodhi në Shqipëri, erdhi mision fakt mbledhës i Parlamentit Europian dhe mision fakt mbledhës i i EPP-s me përfaqësues të 32 partive politike. Pra, ne po bëjmë gjithçka për të krijuar një vetëdije të plotë në komunitetin ndërkombëtar se ç'përfaqëson Edi Rama, kreu i organizatës kriminale dhe qeveria e tij, sikundër edhe për të siguruar mbështetje për opozitën shqiptare. Albi Topi, Zoti Berisha, në protestën e fundit, policia ndërhyri për të shpërndarë turmën pa mbaruar ende mirë tubimi i thirrur nga Partia Demokratike. Çfarë strategjie do të ndiqni në 8 maj në mënyrë që qytetarët të mos largohen në rast se policia do vendosë në zbatim të njëjtin skenar? Strategjia do jetë qëndresë, qëndresë dhe ne mbetemi të pamposhtur, asgjë s'na mposht ne. Ne në Shqipëri kemi fituar besim të madh tek shqiptarët, por kemi fituar besim të madh në komunitetin ndërkombëtar. Ju them ju domethënë që ka një një vlerësim jashtëzakonisht të madh për qëndresën e shqiptarëve për protestat. Greta Beqiri, shumë janë të shqetësuar për zgjedhjet e 23 majit në Partinë Demokratike, ndërkohë disa pretendojnë të vijnë në krye të partisë nga hiçi, duke hedhur baltë mbi figurën tuaj. Si e shihni ju këtë valë sulmesh ndaj figurës suaj nga individë që nuk kanë as kontribut dhe as histori në Partinë Demokratike dhe a mendoni se kjo është një përpjekje e qëllimshme për të dobësuar opozitën? Jo, kjo është thjesht një përpjekje e turpshme që bëhet nga propaganda e Edi Ramës, nga mafia e fjalës së lirë për të mbuluar faktin e vetëm se për Edi Ramën nuk votohet kurrë, kurse për Sali Berishën voton e gjithë anëtarësia e partisë. Ky është një nga gjërat më kryesore dhe nuk ke pa një emision, nuk ke pa një emision të organizojnë këta mafiozë të egër të fjalës së lirë, për të mos u dhënë dhe disa epitete tjera, për mungesën totale të votimit në Partinë Socialiste, por organizojnë emisione për të shqetësuar për Partinë Demokratike ku kryetari zgjidhet çdo anëtar me një votë. Dhe se të shqetësuar se nuk hynë në parti kandidatët e Edi Ramës, apo të birësuarit e pronarëve të televizioneve, Pasi se ajo birësohet se njëherë nga njëherë shkoi u birësua me Pëllumb Gjokën dhe Oltion Bistrin. Pastaj ja dha një e mori një pronar televizioni apo të njerëz që dolën fushatë haptas kundër partisë, kaluan në parti tjera dhe shkojnë në studio dhe u venë pronarët mafiozë të televizioneve u venë tituj e stërtituj se janë nënkryetarë të këtij forumi, atij forumi pa qenë kurrë. Turpe. Këta janë vrasës të fjalës, këta janë vrasës të të vërtetave, faqezi që turprojnë njeriun, turprojnë veten e tyre, shërbëtorë të, të, të përulur të Edi Ramës, por asgjë s'e mposht Partinë Demokratike. Partia Demokratike do udhëheqë shqiptarët drejt përmbysjes së regjimit të Edi Ramës. Doktor, përshëndetje. Dje doli një video që trafikantët e drogës festojnë në qeli nga ku drejtojnë aktivitetin, ndërsa Ilir Meta keqtrajtohet. A bëhet kjo gjë me urdhër të Ramës? Kjo gjë, meqë jemi këtu, do më falni, vetëm pse është operue Erion Veliaj, Edi Rama e ka ba për dy lek drejtorin e burgjeve. Pse e ke leju me shku të operohet? Që ta mësojmë, tani se i dal zot unë Erion Veliajt nuk i dal kurrë, por çdo të smurë i dal zot unë. Po të jetë i smurë, unë i dal zot. Kjo nuk ka dyshim. Dhe ky është një akt i turpshëm, kurse natyrisht burgjet i administron krimi. Ai Drejtori i burgjeve është emëruar nga Uluziu me siguri pas shumave marramendëse, jashtë të gjitha kritereve. Kështu që burgjet janë të gjitha në duar të, të, të baronëve të drogës dhe të koskave mafioze. Doktor Berisha, gjatë periudhës së fundit kemi parë kandidatë për kreun e Partisë Demokratike që në vend të garës së ndershme kanë zgjedhur të sulmojnë dhe të zbehin figurën tuaj, madje edhe në momente të rëndësishme si vizita në Kroaci, duke krijuar përçarje dhe konfuzion te demokratët. Nga ana tjetër, një pjesë e mediave dhe analistëve përpiqen të ndikojnë opinionin publik me narrativa që shpesh duken të njëanshme. Pyetja ime është, si do të veproni konkretisht për t'i bindur edhe skeptikët se Partia Demokratike është e hapur, e bashkuar dhe alternativa reale ndaj regjimit aktual dhe pse mendoni se vazhdimësia juaj në krye është zgjidhja më e fortë për opozitën në këtë moment? Nga Donald Doni. Përshëndetje Donald. Së pari e ke kap bukur këtë. Gjithçka bëjnë që të fshehin zhvillimet që u djegin. Partia, për shembull, unë në Kroaci pata përveç kësaj një takim të shkëlqyer me kryeministrin e vendit Andrej Plenković, një mik i çmuar i Shqipërisë dhe i Partisë Demokratike dhe duhet t'i shpreh mirënjohjen më të thellë për pritjen e përzemërt dhe mbështetjen që i ka dhënë dhe i jep Partisë Demokratike. Natyrisht, ideja që unë t'i përgjigjem t'i përgjigjem mafies shtetërore mediatike me shkelmim të statutit, rregullave dhe interesave të demokratëve nuk nuk ndodh kurrë. Nuk mund të pranoj unë sa të jam në këtë detyrë bashkëpunëtor të krimit në garat e partisë. Ndarja me krimin e Sali Berishës dhe Partisë Demokratike është dhe do jetë ndarje për jetë e vdekje. Kjo nuk mund ndodhë kurrë tjetër. Në qoftë se ti shkon dhe merr, drekon dhe darkon me Oltion Bistrin, me, me Ergys Agasin, në qoftë se ti i kërkon Suel Çelës të të organizojë takimin. duke kërcënuar demokratët, ti je një armik i Partisë Demokratike, je një shërbëtor i turpshëm i Edi Ramës. Dhe nuk mund të imagjinohet kurrë që për hir të provojë se ç'thotë propaganda armike, ai se përndryshe është një lloj si të marrë një kopje të Taulant Ballës apo dikë tjetër. Këto nuk mund të ndodhin. 2. Edhe njëherë, nuk mund ndodhë kurrë që unë të shkelmoj interesat moralin e demokratëve, të pranoj të kandidojnë ata të cilët bënë gjithçka në fushatë elektorale kundër Partisë Demokratike. Do ishte akt primitiv dhe i papërgjegjshëm. Nuk ka parti në botë që ata nuk i përjashton. Çdo parti civil që ka minimumin e moralit, ata i nxjerr jashtë. Sikundër nuk mund të ridikulizohet gara me anonim. Ke ambicie për kryetar partie, plotësisht, atëherë puno të të dalish nga të kesh kontribut publik që ta ndërrosh garën. Po në qoftë se ke vazhduar në një orbitë larg kontributeve publike, ajo nuk je për atë garë, provoje një garë tjetër njëherë, pastaj shko me shkallë. Kur thuhet është e hapur, është e hapur, dhe për ta mbyllë Donald, çdo parti politike në procese zgjedhore ka seleksionin. Nuk ka parti pa seleksion. E vetmi rast pa seleksion kemi qenë ne në primaret e para, jo tani. Tani ka seleksion, jo vetëm në, edhe për kryetarët e degëve për këto, por në të parat që i vendosën ishin pa seleksion. Ishin nuk janë ka seleksion, ka ka detyrimisht ka kritere mbi të cilat duhet bëhet seleksionimi. Kështu që unë besoj se po mbrohen nga ky nga kjo kurse për sulmet që më bën mafia dhe puthadorët e tij, pronarët mafiozë të mediave që janë të gatshëm të shesin dhe çdo gjë për t'ju lëpi Edi Ramës se mos ja u hedh ndonjë kockë, ata nuk më impresionojnë mua fare. Absolutisht përkundrazi. Dy pyetjet e fundit për shkak të kohës. Griselda Selimaj, zoti Berisha, javën e fundit janë sekuestruar pasuritë e dy grupeve kriminale të përfshira në trafik droge nga Amerika Latine dhe vendet e Bashkimit Evropian. Ata kanë marrë tendera publikë me vlerë miliona euro. Kanë marrë leje ndërtimi nga Edi Rama. A mendoni se duhet të thirret Rama në SPAK për këtë çështje? Rama duhet të ishte thirrë në SPAK prej vitesh, por SPAK-u nuk ka njeri, nuk ka njeri të guxojë ta thrasë Ramën në SPAK. Rama është frymëzuesi i narkoshtetit dhe ndërtuesi i narkoshtetit në Shqipëri, është kumbara i të gjitha klaneve të drogës, në këtë kontekst mendoj se Ai do ai meriton fatin e Maduros. Por atë fat do ja rezervojmë ne, opozita. Ai pra duhet të ishte prej kohësh në burg, në burg dhe vetëm në burg për krimet e shëmtuara që ka kryer. Dhe pyetja e fundit, doktor, zoti Berisha, lidhur me protestën e 8 majit, çfarë synoni konkretisht të arrini me të dhe pse qytetarët duhet të besojnë se kjo protestë do të prodhojë rezultat real, ndryshe nga të mëparshmet? Do ta shtrojmë në këtë mënyrë. Edi Rama Pasi shkelmoi vendimin e Gjykatës Kushtetuese çdo vendim tjetër de facto i vuri çilsat drejtësisë. Dëshmoi se për atë nuk ka asnjë interes tjetër përveç pushtetit dhe karrigës tij. Unë besoj se ju nuk prisni që gjykatës dhe prokurorë të dalin rrugëve të protestojnë ndaj akteve të Edi Ramës. Ju nuk prisni gjithashtu që komuniteti ndërkombëtar të sjellë polici apo ushtri për të larguar Edi Ramën nga pse ai nuk ndigjoi deklaratat e tyre. Jo. Por kjo do të thotë që ne të protestojmë, të protestojmë, të protestojmë në mënyrë të vazhdueshme. Të gjithë ata që e konsiderojnë jetike për vendin, votën e lirë, që konsiderojnë jetike për vendin, funksionimin e sistemit drejtësisë dhe ndarjen e pushteteve, duhet të jenë të gatshëm në çdo kohë të protestojnë kundër këtij regjimi gjer në largimin e tij. Ndaj dhe ne qëndrojmë në këmbë, qëndrojmë dëshmitarë së pari se nuk mposhtemi nga Edi Rama, qëndrojmë dëshmitarë së dyti se nuk pajtohemi kurrë me këtë regjim dhe do bëjmë gjithçka për largimin e tij. Faleminderit.